Bashkëshortin s'e kam, fatkeqësisht ai ka ndrru jetë, i kam dy djem e një vajzë, janë të martum, kam familje, jam e kënaqur. Vështirë, po fëmin i kom pas të rritun, sado kudo kom pas mbështetjen e familjes, e kom dhimbjen përherë. Derisa një ditë edhe unë takohem atje me to. Inshallah. Unë jam qytetare e Kosovës, por jetoj edhe në Norvegji. A, Norvegji. Po. Kjo, kjo ardhja juaj e shpesh vini në Kosovë? Po, shumë shpesh. Që sa vite në Norvegji jeni? Që 33 vite. Po, gjatë shumë. A po. tregon, sa ju ka mërzit një, një vend huaj ku jetoni? A është e mërzitshëm? Po, është e mërzitshëm merr kohë derisa të adaptohesh aty. Mirëpo me vend tonën, me vendlindje tonën s'ka. Çka ju mungon nga vendlindja? Nga vendlindja na mungon familja, shoqëria, vendi ku jetojmë, është e shejtë vendlindja. Sigurisht, ju aty jetoni me familje, me... Po, me familje. Me bashkëshortin, me fëmijë? E, bashkëshortin s'e kam, fatkeqësisht ai Ka ndrru jetë, i kam dy djem e një vajzë, janë të martum, kam familje, jam e kënaqme. Se sa ka ndruar jetë bashkëshorti? Qe 7 vite. 7 vite. Po. A do të sa ka pasur vështirë, vetë nënë, vetë babë. Shumë e vështirë, po fëmin i kom pas të rritun, sado kudo kom pas mbështetjen e familjes, të fëmijëve dhe çka me bo jeta po vazhdojke. Është humbje e madhe. Edhe pse i humb të dashurit, Jeta po vazhdon. Thuhet që nuk nuk ka fjalë aq shumë që e përjeton një humbje. Po kuptoj që hala i ke, domethënë, të freskëta kujtimet. Sigurisht, sigurisht. Nuk është dhimbja pe lo qëtu e po kthehna prapë e marr. Po dhimbjen gjithmonë në zemër e ke me veti, kudo që të je. Ndonjë peng që ju ka mbetur pa realizuar me bashkëshortin tuaj? Po shumë gjana janë, shumë gjana, shumë ëndrra kemi pas, po fati ishte i tillë që shumë gjana na kanë met pa i realizu. A i vet diçka një ëndërr që ka met pa realizu, me to, sot thua, i kam peng. Me thonë vërtetën e kemi ndërtu një shtëpi të madhe këtu, edhe për dëshirë të vetën si ka dashtë ai vetë e ka ndërtu, planin e krejt, mirëpo Vdekja e ndaloi me me trashëgu e me përjetu qysh ka deshtë ai vetë. Tash pas humbjes së bashkëshortit jeta është më ndryshe. Po sigurisht për 360 shkallë është më ndryshe. Sigurisht. Është ka ndryshuar tek jeta jote? Shumë gjona. Më e ndi mungesën e tina shumë. Shumë gjona. Edhe pse fëmijën i kam në rregull e kam përkrahjen e tyre, po ai mungon shumë. Tash është i pazavendësueshëm një person familjar. Si? Tash i pazavendësueshëm është. Po sigurisht, sigurisht. Vendin e tij s'e nxën askush. Është Si me thonë, kulmi i shpisë, shtylla e shpisë. Po, jeta, Kjo është jeta. jeta e... Për dikën është nonë, për dikën njerkë. Ashtu unë e them nganjëherë. Po, çka me bo? E përgjithësi sa keni qenë bashkë me bashkëshortin, si ka qenë për ju jeta? Kur? Sa keni qenë bashkë në jetë me bashkëshortin, sa ka qenë një... Po edhe na kemi pas sfida në jetë, mirëpo i kemi tejkalu se kemi mujtë me bisedu gjithçka. Nuk e kom pas veç bashkëshort, po e kom pas edhe shok. Kjo është që normal që e kom dhimbjen përherë. Derisa një ditë edhe unë takohem atje me to. Inshallah. Po në ëndërr e takon? Me thonë vërtetën në fillim po tash ma jo. Ma jo. Kur e sheh në ëndërr, a çmendesh? Po nuk ishte shumë shkurt, shumë shkurt. Shumë shkurt. A cilat kujtime i ruan për to? Kam kujtime shumë të bukura. Ë më ka respektu, më ka bo zojë burri. Kështu që nëse kom pas dëshirë diçka, veç nëse kom pa në këto vitrinat, diçka pej ari a, diçka, unë e pa i pas dy fjalë, kam ikë prej shitores, mos me ble, ai përkundrazi u shku masanej e ka ble dhe vetëm e vetëm për respekt që ka pas për mu. Faleminderit, është shumë e vërtetë. Fëmija ju të jenë një shembull si ai. Shumë faleminderit. Patjetër duhet. Ato ato krahë që kanë humbur. motiv për jetën? Po e kisha, e kisha preferu dhe ju kisha thonë, çka do që të ndodhë, duhet me vazhdu jetën. I kemi fmin, inshallah i lanë mas neve, se është një punë që prej Zotit vjen, nuk mund është me, me vendos kërkush për atë punë, kështu që jetën duhet me vazhdu, hiq për kërkënd, për shkak të fëmijëve duhet, pa tjetër. Duhet mu bo të forta. Kisha kënaqësi që dola me një grua shumë të fortë, të uroj më të mirat në Shumë jetë. faleminderit. Shumë faleminderit gjithashtu edhe juve, gjithë mirat. Pushime të këndshme, faleminderit shumë për kohën. Shumë faleminderit juve. Faleminderit shumë, shumë faleminderit.